Një tjetër spital COVID po shihet si mundësi për të hapur pas rritjes së të shtruarve në spitalin infektiv. Mjeku Andi Korashi, antari Komitetit Teknik të ekspertve, tha për Report Televizion se edhe në spitalet e tjera COVID do të ketë personel të specializuar, kushtoi se mund të ketë një ndarje të personelit të infektivit. Ka skenar të parë përgatitur, të cilat domethënë varen ose skenari që aplikohet varet në varësitë të sa indikatorve, si që janë numri të shtruarve, numri i të infektuarve të rinjë, dhe më thënë me COVID-19, numri i fataliteteve. Me i thëtë, kjo është një vendim që do e marri, ose një sugjerim që do e japi komitetit, dhe vendim vës ta e marri strukturët shtetërore. Shërbimi është standard në gjithë spitalet COVID, atje shërben personel mjekësor i specializuar, ose ta mund të bëhet, dhe më thënë, edhe një ndarje e personelit të spitalit infektiv varet domethënë. Ndonse rritja e rasteve ishte e pritshme për shkak të hapjes, mjeku Korashi thotë se ka pasur një neglizhencë të qytetarëve, por dhe të personelit shëndetësor, që u gënjyen nga shifrat e ulta të rasteve në fillim të daljes nga karantina. Shefi laboratorit të mikrobiologjisë sqaron se vatrat e COVID në QSUT janë izoluar. Dhe ndërmjet bluzave të bardha ka pasur neglizhenca që ato që çojnë në shfaqjen sporadike, do thoya, të disa të infektuarë dhe brënda spitalit. Do më të gjitha rastet janë izoluar, do më të janë marë masa për ndërprejnë e zinxhirit për hapjes e infekcionit brënda spitalit dhe vazhdojnë testimet e personave të cilët kanë qenë në kontakt me ato të infektuarit dhe do më të kjo është situata aktuale. Për momentin, unë nuk di që të ketë rastet reja, do më të nga spitalit. Përsa i përket transmetueshmërisë së virusit, mjeku shpjegon se është ulur për shkak të rritjes së temperaturave dhe uljes së lagështirës. Duke qenë se jemi në sezonin e plazhit, ai jep dhe disa këshilla për respektimin e masave pasi virusi qëndron dhe në ujë. Edhe në krashi plazhit duhet të jemi shumë të kujdesshëm. Koronavirusët kanë një karakteristikë që jetojnë edhe në ujëra, si në ujëra të ëmbla, edhe në ujëra të kripura, por nuk është ky problemi, ato janë të ndjeshëm ndaj disinfektantëve, këtu do flusa pishinat. Pushime kërkojnë edhe grumbullime masive të njerëzve, pra njerëzit nuk shkojnë vetëm, shkojnë të shoqëruar. Duhet thoja që të respektohet në mënyrë maksimale rregullat mbajtja e maskave në ambiente të brendshme, ruajtja e distancës në ambiente të jashtme rreth 1.5-2 metra dhe më rëndësishme është që larja ose zbatimi i higjienës personale, larja e duarve dhe disinfektimi i duarve disa herë në ditë. Deri më tani janë bërë rreth 3000 teste serologjike për bluzat e bardha, ku përqindja e pozitivitetit është 6.3%, relativisht e ulët. Pas analizimit të rezultateve të marra të grupet e riskut, do merret vendim për të vazhduar me punonjësit e policisë, por njëkohësisht dhe në popullatën e gjerë.